Talenti 16 vjeçar në solo këndim Ismet Veseli ka fituar çmimin e parë në garën ndërkombëtare të mbajtur në Serbi. Ai është përzgjedhur nga juria profesionale si solisti më i miri i muzikës klasike ndër konkurrentët e rajonit. Merite kësaj arritje ishte edhe profesori Mustafa Imeri, i cili është edhe përgjegjës i paraleleve shqipe në shkollën e mesme të muzikës, Ilija Nikolovski Luj në Shkup, ku Ismeti vion mësimin. Është një djalë me shumë talent, një shpuntor i madh. Kam kënaqësinë që e kam edhe në zënës, për shkak se në profesionin ton rall mund të vjen ndonjë talent i tillë, do të thotë ka ndoshta për kësi talenti do duhet të pres edhe 3-4 vite, 5 vite apo 10 realisht për ta pasur një nxënës të tillë. Ismeti ishte i vetmi shqiptar që mori pjesë në atë garë. Në kategorinë e tij ishin nxënësit e ndarë sipas viteve që kanë dëgjuar lëndën e solo këndimit. Është gjithmonë krasi kur puna të cilën e bën edhe mundi shpërblehet. Edhe mendoj se jam mjaft i kënaqur me krejt punën që kemi bërë bashkë me profesorin edhe me çmimin e parë. Kam pas 3 vepra, nga Francesco Gasparini, Lashar Damarti, nga Josip Hace Molitfa dhe nga Skalovski Lenka. Ky nuk është çmimi vetëm i këtij artisti të ri. Ismeti është përzgjedhur edhe si solo këngëtari më i mirë në gara shtetërore në Maqedoni në dy vitet e fundit radhaze. Sipas profesorit të tij, Ismeti cilësohet ndër solistët më të mirë në vend në kuadër të solo këndimit klasik. Dobija është dy anshme, dobija e tij se po i shtohen sukseset, ndërsa për mu personalisht se kjo shkolla e mesme muzikës është hapur, kjo është viti i 7 dhe është hera e parë që marr pjesë unë si profesor në lëndën time në gara të tilla. Edhe është edhe ndoshta edhe çmimi i parë që kam marrur në kësi niveli. Tenori Mustafa Imeri kërkon nga institucionet kompetente që të sigurojnë Ismetit një burs studimi në ndonjë akademi europiane. Ai madje shprehet se talenti i ri nga Kumanova mund të arritë të performojë edhe në teatrin La Scala të Milanos.